Partia Popullore Serbe të dielën më 2 prill do të nisë aksionin për mbledhjen e nënshkrimeve të qytetarëve për mbajtjen e referendumit lidhur me planin franco-gjerman për Kosovën, në mbar Serbin dhe sipas Miroslav Aleksić, në kryetari NS. Të nisë më tashmë e ka përkraur Aleksandar Jovanović Šuta nga kryengritja mjedisore dhe Miloš Parandilović nga Lëvizja Fytyra e Re e Serbisë. Nëse referendumi me pyetjen a e përkrahni planin franco-gjerman për Kosovën realisht do të mbahej, ulumtuesit e opinionit publik pajtojnë në deklaratën e tyre për danas, po shteti do të amposhte opozitën, pra do të votonte pro këtij plani numri më i madh i qytetarve. Ata pajtojnë se shumica i qytetarve besojnë në Aleksandar Vučić dhe rrjedhimisht rezultati i referendumit do të dihej paraprakisht. Shumica e heshtur e qytetarve e përkrahin planin evropian për Kosovën dhe kjo do të tregojë në një referendum të mundshëm. Ka disa arsye. Referendumi do të ishte më shumë një deklarat pro dhe kundër Vučić, sepse protagonisti kryesor i asaj marrëveshjeje është presidenti i Serbisë, me burime shtetërore dhe partijake që do të përdoreshin për të afirmuar një rezultat pozitiv, do të ishte një fushatë e personalizuar e presidentit, si zakonisht, tha për Danas Milomir Mandić, një studiues nga Demostat. Vladimir Pejić, drejtori i Faktor Plus, thot për Dana se me gjitha të, ka kuptim që partia popullore dhe opcionet e tjera të djathta të bëjnë referendum, sepse në këtë mënyrë do të shfaqin një qëndrim të tyrin. Dhe si që thot ai, qytetarët duan të dinë se çfarë po ndodh. Një pjesë e mbështetësve të opozitës pro-evropiane, janë të gatshëm të mbështesin këtë plan pavarësisht se, si që thonë ata, Vučić është protagonisti i ti. Atëherë pse e djathta komkul në referendumin për Kosovën, kur është e qartë se Vučić do të fitonte, shumica dërmuese e mbështetësve të SNS-s do t'ishin të disiplinuar, por ka një pjesë të konsiderueshme të përkrasve të partive opozitare pro-evropiane, të cilët janë të gatshëm të mbështesin këtë plan, pavarësisht se është, si që thonë ata, i Vučićit. Ata mbështetës nuk janë të gatshëm të veprojnë si makiavelist, por si konformist dhe pragmatik, sepse paralajmërimet për izolim ekonomik, viza e të tjera sanksionet të ngjashme, të ardhura nga përfaqësues ndërkombëtar dhe përfaqësues të qeverisë, u morën seriozisht mbi të gjitha nga votuesit urban dhe më të arsimuar. Por çfarë thon studimet? Sipas Vladimir Pejić, referendumi do të ndahej në dy pyetje kyçe: se pranimi i planit evropian nënkupton njohjen e Kosovës dhe hyrjen e saj në OKB. Pyetja e referendumit e bërë në këtë mënyrë. A e pranoni marrëveshjen ndërkombëtare? Tani nëse i thoni Vučićit, ai ndoshta do të thoshte është mirë. Pra, rezultati i gjithë kësaj do të varet nga mënyra se si do të bëhet pyetja. Një apo dy muaj më parë kemi pasur një ankesë se a e përkrahin qytetarët këtë plan evropian për Kosovën, nëse nuk njihet dhe nuk pranon hyrje në institucionet ndërkombëtare, dhe shumica prej tyre nuk kanë pasur asgjë kundër një plani të tillë, thekson bashkëbiseduesi i Danas. Megjithatë, shton ai, kur e kthyen pyetjen, shumica dërmuese ishin kundër. Rezultati ishte në nivelin 80-90% kundër. Siç shton ai, rezultati i këtij plani dhe negociatat interpretohen ndryshe. Nga njëra anë kemi pretendimet e Vučićit se ai nuk e ka njohur Kosovën, ndërsa partitë djathta thonë se e ka njohur. Referendumi do të kishte kuptim dhe rezultati do të dihej. Qytetarët do të ishin kundër nëse do të interpretoi se do të thotë njohje e Kosovës, thot Pejić. Megjithatë, thekson ai, edhe pas atij referendumi, duket se do të mbesim në zonën e mesme ku disa pretendojnë një gjë, të tjerë pretendojnë një tjetër, për shtati pamfleti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.